Projekti autoritetit rrugor për fuqizimin e urës së Kirit tek vërrizat e dëshmorëve mbeti përgjysëm. Kjo për shkak të ndërhyrjes në vonesë në rikonstruksionin e tre bazamenteve të kësaj ure, të cilat ishin ngërryer nga prurjet ujore, deri në atë pikë sa rrezikonte shembje. Puna filloi në nëntor ku arriti të fuqizoheshin dy bazamentet e mesit të urës. Por filluan rreshtet e shiut dhe bazamenti I parë me gjithë platformën e mbështetjes sensore të urës mbetën siç kishin qenë. Rritja e prurjeve ujore të Kirit çoi në bllokimin e punimeve. Sot 2 muaj nga ndërprerja detyruar e punës, rënja e nivelit ujor të Kirit tregon qartë punën e mbetur përgjysëm, e gjithashtu edhe rrezikun që kërcënon këtë urë, nëse do të lihet gjatë pa u përfunduar projekti I nisur. Faktikisht me kohë do të ishte I mbaruar ky investim dhe më njanuar kështu rreziku, sikur të ishte punuar që në gusht shtator dhe jo të mbesin ndërhyrje të kësaj natyre për të realizuar kur fillojnë rreshtjet. Në rajonin e Shkodrës pas muajit tetor nuk ka asnjë garanci për investime në objekte të tilla, pasi fillon stina rreshtjeve dhe nuk lejojnë vazhdimin e punimeve. Mos respektimi këtij kushti si në rastin konkret nuk parandalon rreziqet dhe rrisin ndjeshëm koston e investimeve.